pasă să 3-0. Ignaciu për skuadrën tuaj. Normal, Ignaciu për rezultatin, edhe për lojë normal. U zhvillu një ndeshje fort. Besoj si të qunët më të mirën e mundshme. Po atë edhe që jam Ignaciu për gjitha sat. Kush spikati më tepër si kështu? Në raport po them. Unë besoj që gjithë kanë spikat, kanë luajt fort, kanë luajt një lojë mjaft mirë. Vim as një humit pësum një afër para, kështu që besoj që ba një këthesht mirë dhe gjithë kanë lanë maksimumin. Gjithë janë të spikatën sëtë. Profe, do të një ndimese madhe për një ndeshë për ndeshë? E falenderoj shumë për kontributin, për dëshiren, që vjen me dëshirën matë madhe, kontribon atë ekipi jonë. I roj dhe shmatë mirë, të vazhdojnë me punë, të vazhdojnë me këtë rritëm, se besoj do tjetë një shumë shpet do tjetë një lëtorë mjafti mirë në futbolin tonë. Për do të diferenca e Partizanin, të arruin i të dhe e parën? Jo flitni për Partizanin, në unë e di që ashtë në vënd 2 të 3, Skënderbeu e Bylis, këshu që kena një kampionat fort, me gjitha që jena pik për pik, objektivi jo në është me fitu neshen e rras, atyra të jalojmë rrugës, të jalojmë kosë. Po të rejë, po të tërpon për ekipin e parë, disa futboliste janë të të tjerë janë drejtë rrugës. Jam i knaqë, thamë drejtë, kur mundi ty në shpërblet dhe talenti ty në shpërblet, dy të lojtarë janë afru në ekipë parë dhe besoj që, si që thasha për parë, si për Dodin, që besoj që dhe një element një fitbeshme i futbolit shqiptarë mas pak kove, besoj që edhe dy të tjerë do t'i nëgjohë zani për mirë në futbolin shqiptarë. Jam i knaqë, pasi kjo është puna kryesore akademisë. Titull dhe kampion, është në objektivin e sinarit? S'pëlqen me folë për titull kampion, pëlqen me folë vetëm për ndeshjen e rrallës, të fitojmë ndeshjen e rrallës. Ashtë pa tjetër objektiv titull kampion që do kushin me fitu, por shaf një kampionat fort dhe alle curat nuk du me i vunë presion, shu që besoj që na kena objektiv kërësor me fitu ndeshjen e rrallës. Në që përmonë ndeshjen e rrallës, ku e në Tiranë? Ndurët me Tiranën kundë të Tiranës. Dhe normalisht skuadër e fort, ndeshje e fort. Faleminderit atij.